Policia e Shkodrës ka finalizuar operacionin e koduar weekend për goditjen e shpërndarjes së drogave të forta në doza. Dy persona janë arrestuar ndërsa bëhet me dije se është sekuestruar një sasi lëndë dyshuar narkotike heroin. Specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe narkotikëve në DVP Shkodër në vim të punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të shpërndarjes së lëndëve narkotike në doza, si dhe bazuar në inteligjencën informative se dy shtetas shpërndanin doza drogash të forta në qytet. Kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar weekend. Si rezultat i këtij operacioni u arrestuan në flagrant shtetasit S 21 vjeç dhe shtetasi me iniciale AV 24 vjeç, të dy banues në Shkodër. Shërbimet e policisë në kuadër të këtij operacioni kanë ndaluar për kontroll automjetin me cilin ultonin dy shtetasit e arrestuar. Si rezultat, atyre u gjetë dhe u sekuestruar në cilësinë e provës materiale një sasi lëndë e dyshuar narkotike heroin e ndarë në doza gati për shitje.